Afrohemi fundit, botimin e parë kemi statikën, të dytin dinamikën, cili do jetë botimi i tretë? Botimi i tretë, i 4, 6, 7, 8, dhe me thënë, është filluar kjo që nga fillimi që të jetë një seri librash, dhe dua këtë modulin e inxhinjerisë në fakultetin tonë ta mbuloj me literaturë, dhe këte dua ta bëj deri ka 2028, edhe 3 vite ta mbylli të paktën modulin e inxhinjerisë, dhe pastaj me forca të reja fillojmë katedrat tjera, synimin e kam tek matematika më pas, por thjesht kjo është një punë që derisa do të jemi të shëndetshëm, është punë që e kam marrë më parë. Një punë që ka nisur që shumë e shumë vite, po dhe besoj se do të zgjatë edhe shumë kohë, vetëm si thonë të jemi mirë dhe shëndosh, ajo është pjesa tjetër, nuk është nëse, por është veç çështje kohe, do të bëhet, është nisur si një projekt dhe në rastin tim kam hasur në mirëkuptim dhe besueshmëri